mbi 560 fëmijë të komunës së Gostivarit sot për herë të parë ulën në bankat shkollore dhe rreth 680 të tjerë po e fillojnë arsimin e mesëm në 4 shkollat e mesme publike të qytetit. Kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari, sot nga shkolla fillore Ismail Qemali, e cila është ndër më të mëdhajat në qytet, të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit i uroi për vit të suksesshëm shkollor, duke i siguruar se komuna do të jetë gjithnjë pranë tyre për t'i përkrahur, ndërsa potencoi vështirësitë që mund të paraqiten gjatë këtij viti nëpër shkolla si pasojë krizës energjetike, por përmendi edhe mungesën e librave për nxënësit. E përsa i përket krizës së përgjithshme, ai tha se këtë vit janë kujdesur që t'i përkrahin financiarisht të gjithë nxënësit e klasave të para, me qëllim që prindërit sado pak të fitojnë lehtësim financiar gjatë përgatitjes së fëmijëve të tyre me mjete shkollore. Gjithsejt në komunë e Gostivarit si vjet kemi 563 fëmijë të ri, të cilët do të anisin vitin shkollor. Ne si pushtet lokal jemi munduar që t'i regulojmë ambientet e shkollave dhe besoj se i kemi vizituar së bashku me ju gazetarët e komunës e Gostivarit, gati se të gjitha shkollat dhe mendoj se kushtet i plotësojnë standardet të cilët parashien bile pak më shumë se sa ajo. Gjithashtu si komunë e Gostivarit, u munduam që si vjet t'i motivojmë çdo familje dhe çdo fëmiu që nis klasën e parë këtë vit shkollor ta ndihmojmë apo ta subvencionojmë me një shumë modeste nga ana jon për 1500 denarve. Andaj unë publikisht i kisha bë thirrje të gjithë prindërve që ta aplikojmë me gjithë dokumentacionin që duhet në komunën e Gostivarit që të lishojmë këto para sa më shpejt. Gjithashtu kemi edhe vështirësi çdo vit shkollor kur fillohet. Jemi në kriza të ndryshme, sidomos kriza energjetike, e cila do ta vështirëson me gjitha gjasat punën e shkollave, por gjithashtu kemi edhe vështirësi të cilat vijnë nga Ministria e Arsimit, punohet për mospasjen e librave. Edhe drejtoresha e shkollës fillore Ismail Qemali i uroi nxënësit dhe mësimdhënësit për fillim të mbarë të vitit shkollor 2022-23, ndërsa theksoi se i kanë bërë të gjitha përgatitjet për mbarvajtje të mësimit në mënyrë të papenguar. E vetmja mungesë tha ajo është ajo e librave, andaj e kërkoi mirëkuptimin e nxënësve dhe prindërve, derisa të njëjtat t'i siguroi Ministria e Arsimit. Unë shpresoj që do të kenë një vit të suksesshëm, pasi që përzgjedhjen që kanë bërë përmësuesit janë vërtet të mira. Kuadri arsimor i shkollës fillore Ismail Qemali është i përgatitur për fillimin e vitit shkollor. Ajo që na mungon është ende mungesa nga libra që së shpejti presim të vinë, pasi që kanë ndryshime në ligjin e arsimit fillor për klasës parë deri në klasën 2, 4 dhe 5. U tha vetë edhe nga ministri që libra do të jenë pak me vonesë, po shpresojmë që brenda javës parë të dytës do të kompletohemi. Jam e kënaqur nga numri i madh i nxënësve, domethënë siç e përmenda, 130 nxënës janë të regjistruar në shkollën fillore Ismail Qemali dhe ju dëshiroj fillim të mbarë nxënësve, suksese dhe një lloj mirëkuptim dhe bashkëpunim me prindët. Ajo është thelbësoria. Ndryshe, rreth 255.000 nxënës të shkollave fillore dhe të mesme në Maqedoninë e Veriut nisin sot vitin shkollor 2022-2023, në të cilin pas 2 vitesh pandemie do të nisë mësimi pa protokolle anti-Covid dhe maska mbrojtëse. Për nxënësit e klasave të para, të dyta, të katërta dhe të pesta, janë përgatitur plan programe të reja për lëndët si pas konceptit për arsimin bazë, i cili është zbatuar me faza që nga viti i kaluar dhe si pas planit duhet të përfundojnë në 5 vjetë në të gjithë arsimin 9-vjeçar. Tekstet si pas plan programeve të reja janë në fazët të ndryshme të miratimit dhe deri në marjen e tyre, nxënësit e këtyre klasave do të mësojnë nga materialet përkatëse në të cilat janë shtjelluar përmbajtjet e 3 mujorit të parë. Pas 2 viteve akademike në të cilat organizimi i mësimdhënies u kushtëzua nga situata epidemiologjike me COVID-19, sistemi arsimor këtë vit akademik do të përballet me sfidën e përballimit të krizës energjetike. Andaj qeveria detyroi institucionet shtetërore të reduktojnë konsumin e energjisë elektrike dhe ngrohjes.